Fundi i muajit duket se është mjaft intensiv për sa i përket punës së sektorit të përpunimit të mallrave në portin e Durrësit. Kjo fundjavë e ka gjetur me një mbingarkesë sektorin e kontenierve të mallrave, ku mësohet se po përpunohen 7 anije me mallra. 7 anije tregtare janë planizuar për të përpunuar në autoritetin portual Durrës me mallra të ndryshëm si kontenier, çimento, melamin e të tjera. 713 njësi me kontenier janë duke u shkarkuar në moli me numër 6, duke dëshmuar një rritje progresive të mallrave të transportuar me kontenier, volumet e të cilave nga viti 2019 janë rritur me 26.3%, rritje që vijon edhe gjatë gjysmës së parë të vitit 2024 për me dije zyrtarisht autoriteti portual Durrës. Porti i Durrësit kujtojmë se është më i madhi në vend. Anije tregtare që transportojnë mallra nga dhe drejt Durrësit kanë lundruar deri tani nga dhe drejt 67 porteve në 24 vende të botës.